thot Hasan el Basria radhiyallahu ta'ala anhu, shpeshtojeni sa ma shumë fjallën la hawla wala quwwata illa billah, për arsye se me atë fjalë largohen dhe shmangen të gjitha vështirësitë dhe largohen dhe shmangen të gjitha brengat edhe hallet. O vëllaui, sa herë që je në një ngushticë për ngushticave të kësaj dunjaje, thujme me bindje dhe me besim dhe akide në Zotin tonë, la hawla wala quwwata illa billah. Kurse Sufjan el-Thauriu radiallahu ta'ala anhu thonte, thoni sa ma shumë la hawla wala quwwata illa billah, sa ajo me lejen e Allahu të shërruese për 99 sëmundje, më e vogla atyre është stresi dhe depresioni. Stresi dhe depresioni, një gjeth prej peme o jo vëllezërit e mi në këtë vjeshtën në të sin jemi, nuk bie nga pema pa lejen e Allahu xhallahu ala. Të gjithë hallet, të gjithë problemet e tua, të gjithë borxhet dhe ngushticat e tua i dije Zoti yt, vetëm shfaqja ati, parashtroja ati, thuj la hawla wala quwwata illa billah, s'ka ndryshim dhe as forcë vetëm me Allahun. Vetëm do të shohi se si Zoti yt i zgjedh të gjitha problemet e jetës.